Brenda programit të shtëpisë së bardhë për të ndarë sekretet e Amerikës është artikulli i revistës Time ku përshkruajnë ngjarjet e 27 shtatorit kur forcat serbe ishin grumbulluar afër kufirit me Kosovën. Aso kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin ngritur alarmin duke kërkuar nga Beogradi që të tërhiqet prapa. Lëvizja serbe kishte ardhur vetëm 3 ditë pas sulmit terrorist në Banjsk, ku një grup serb është armatosur me në krye Milan Radojčić, në atë kohë nën kryetari listës serbe, sulmoi policinë e Kosovës duke vrarë policin Afrim Bunjaku. Por përpara reagimit amerikan, institucionet ishin njoftuar nga CIA. Revista Time citon një zyrtar të Këshillit të Sigurisë Kombëtare Amerikane. Pas ditën e 27 shtatorit, një ekspert i Ballkanit në shtëpinë e bardhë mori një telefonat shqetësuese nga një agjenci e inteligjencës amerikane. Forcat serbe po grumbulloheshin përgjatë kufirit të tyre me Kosovën, ku NATO ka mbajtur një paqe jo të lehtë që nga lufta e përgjakshme për shkëputjen në vitin 1999. 3 ditë më parë, një sulm serb është armatosur kishin vrarë një oficer policie kosovar në një sulm. Tani Serbia po vendoste armatim të rënd dhe trupa. Ne ishim shumë të shqetësuar se Serbia mund të përgatitej për të nisur një pushtim ushtarak, thuhet në citim. Më tej përshkrimi nga revista Time vijon duke thënë: "Pyetja ishte çfarë të bëhej për këtë? Muaj të tensioneve në rritje dhe një cep të largët e Europës juglindore nuk ishin marrë shumë vëmendje dhe diçka e tillë po shqetësonte jo pak. Përpjekjet diplomatike të Mbretërisë së Bashkuar, Italisë dhe vendeve të tjera me trupa në terren në Kosovë nuk kishin arritur të qetësonin situatën. Ndaj në 29 shtator, pas një rëmuje dy ditore të pastruar në deklasifikim, zëdhënësi bëri një takim online të paplanifikuar me antarët e trupit të shtypit të shtëpisë së bardhë. Kirby tha informacione të reja për sulmin e 24 shtatorit ndaj oficerit të policisë kosovare dhe dha lajmin për deslokimin e fundit serb. Ndërsa ngjarjet po qartësoheshin, vendet europiane ju bashkuan SBA-s në ushtrimin e presionit të ri diplomatik ndaj serbëve dhe Mbretëria e Bashkuar njoftoi një dislokim shtesë të trupave në Kosovë. Brenda pak ditësh trupat serbe po të rriqeshin. Ne e kishim ulur në këtë informacion shqetësues, tha edhe Bitar, koordinatori në SCS për inteligjencën dhe politikën e mbrojtjes, dhe ne duhet të dilnim përpara se çfarë do të bënin rusët në vijim.